Këshilli I Sigurimit të OKB-së pritet të emërojë sot zyrtarisht ish-presidentin finlandez Marti Ahtisari si të dërguarin e posaçëm për koordinimin e bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë. Emërimi I Ahtisarit I ka paraprirë një letër që sekretari përgjithshëm I OKB-së Kofi Annan I ka dërguar Këshillit të Sigurimit duke këmbgulur në caktimin e tij. Ish-presidenti finlandez shquhet për rolin që luajti në mbylljen e konfliktit në Kosovë Qershorin në vitet 1999, në cilësinë atëherë të dërguarit të posaçëm të OKB-së. Së bashku me të dërguarin rus Viktor Çernomirdin, Ahtisari ndikoi që Milosheviçi ta pranoi marrëveshjen paqësore për të dhënë fund luftës në Kosovë. Nga ana tjetër, nënsekretari amerikan I shtetit Nikolas Burns, I cili jo rrallëherë ka demonstruar të jetë pozitivisht I prirur për zgjidhjen e çështjes së Kosovës, do të përfaqësojë Shtetet e Bashkuara në bisedimet për statusin. Muajin e shkuar Burns vizitoi Prishtinën dhe pas takimeve me zyrtarët e lartë të Kosovës dhe me shefin e misionit të OKB-së Sore Niesen Petersen, deklaroi se qëndrimi I administratës amerikane është se në Kosovë nuk duhet të vazhdojë status quo-ja dhe se kosovarët duhet të përcaktojnë vetë të ardhmen e tyre.